është për të ime ambasadora amerikane, këtë deklarim të radhës, është i disatët që bëmë brenda pak ditësh me kërkesë të njëjtë pra shtyrjen e vendimit të BÇK-s. Si e pat ju? Faktikisht, ambasadori amerikan është duke njohë progresin e Kosovës dhe të drejtën e Kosovës për të marrë vendime sovrane në kuadrët kushtetutës dhe të pavara, por gjithsesi ka adron e ti të cilën e ka paraqitur pra për shkak të një kecimi të një situate ose të pak të një vendimi cili mund të ndikoj sa do pak në procesin e dialogu dhe në procesin përmbyllës të dialogut me qëllim që mos hava një farmënyre temat e reja të cilat pastaj do të sfidojnë zbatimin e marveshës e ohrit. Pa tjetër ishin mesajet e qarta direkte, por një kusisht të të matura, për shkak që Shtetet Bashkuara të Amerikës janë ata që kanë investuar shumë për pavarësin e Kosovës, kanë investuar shumë edhe në institucionet e Kosovës, si që tha edhe në BÇK, por që shpesh herë këto vendimet e drejtat e Kosovës duhet e ketë atë një farë njëre vullën diplomatike me qëllim që të kenë sukses. Çdo vendim i Kosovës i cili po prek pak a shumë qytetarët sërbë ose ka reagim të Beogradit, pa tjetër po duhet me pas një vlerësim diplomatik dhe nëse kemi vlerësime diplomatike pozitive po kanë sukses. Ndryshe, si kjo rast i fundit që po hasë në kundërshti, atëherë po sjellin pasoja si që kishën pra masat ndaj Kosovës, por të njëjtën kohë pra edhe ambasadori amerikan tha njërë të matur, tha do të ketë tha ndikim në kualitetin e marrëdhënieve, që i bjen që jo ndonjë ftofje radikale ose diçka, por gjithsesi në aspekt të koordinimit, komunikimit dhe mirëkuptimit pa tjetër që mund të kenë. Prandaj është shumë e rëndësishme që mesazhet e ambasadorit amerikan të trajtohen me seriozitetin maksimal, me qëllim që të kemi përgjigje adekuate, përgjigje me argument dhe që ne jap hapësirë pra relaksimin e marrëdhënieve dhe mos të kemi pra konfrontim të ri, përderisa ne kemi pa që veprimet e Serbisë në ose në rastin Banskës e ndroi pak a shumë komplet situatën, por që rasti Dinarit një farmënyre mund të ndikoj që edhe Kosova të rikthej presionin dhe një farmënyre Serbia të ketë një lehtësire frymarrje nga ajo që ka ndodhur pra nga Banska deri më sot. Për dallim nga presioni i mëhershëm kësaj radhe, po duaj se edhe